Data përfundimtare e regjistrimit të përdoruesve të numrave celular do të jetë 15 maj. Të gjitha ata përdorues të numrave celular që janë pjesë e kontratave të përbashkët deri në 20 numra, aktualisht të regjistruar në emër të një personi të vetëm, duhet të kryjnë regjistrimin me të dhënat personale brenda 24 ditëve të ardhshme. Nevoja për të kryer sa më parë regjistrimin e numrave celular me të dhënat individuale të përdoruesve erdhi pas valës së muajve të fundit të shpërthimeve të telekomanduar me celular. Megjithëse data 6 mars ishte afati i parë i paralajmëruar nga AKE për mbylljen e këtyre regjistrimeve, operatorët telefonik nuk kryen bllokimin me argumentin se koha e lënë në dispozicion nuk është mjaftueshme.